Përshëndetje të dashur ndjekës dhe shikues të televizionit Ora. Sot është data 13 prill dhe si që dhe jeni njoftuar në valet e këti televizioni përmes një lajmërimi e një promoje. Sot do të fillojmë një emision të ri për këtë sezon, por nuk është i ri ndoshta për ju që e ndihni vazhdimisht këtë kanal, pikërisht emisionin Kjo është koha. Data 13 prill përkon me një datë tjetër, nëse do t'i referohemi një kalendari tjetër, kalendarit hënor, kalendarit me të cilin rregullojnë aktivitetet e tyre jo vetëm shpirtërore, por edhe aktivitetet ekonomike, politike, shoqërore e gjithë bota myslimane, e cila është në numër jo të pakët në gjithë rruzullin tokësor. Dhe pikërisht data 13 prill koincidon apo përkon me datën 1 që është data 1 e muajit Ramazan. Të gjithë e dim që muaji I Ramazanit është nga muajt më të rëndësishëm në besimin në Islam, jo vetëm në besimin në Islam, por edhe besimet të tjera janë të interesuar për ecurinë e aktiviteteve të këtij muaji sepse është një muaj me ndikim të veçantë edhe të fortë në jetën e çdo muslimani. Pikërisht ne sot ndodhemi në fillim të këtij muaji në ditën e parë ku në Shqipëri, po jo vetëm në Shqipëri, në rajone dhe në vende të fqinje si në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi, por edhe më larg Shqipërisë kanë filluar agjerimi dhe bashkë me të edhe fillimi I riteve që do ta shoqërojë këtë muaj të madhërisëm. Ne vjet pikërisht në këtë kohë pak a shumë një diferencë fare të vogël Kemi nisur këtë cikël emisionesh me titullin Kjo është koha, ku kemi patur të ftuar në studio shumë figura të nderuara të fes islami, si imam apo hoxhallar, me të cilët kemi diskutuar tema që kanë qenë strikt me besimin dhe me këtë muaj të rëndësishëm për besimin musliman, por kemi patur të ftuar dhe të lidhur edhe nëpërmjet teknologjisë së Skype-it, edhe akademik, shkencëtar, ekonomist, artist, mjek, diplomat të cilët zhvillojnë aktivitetin e tyre sa në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të botës ku janë integruar dhe kanë zhvilluar karierat e tyre të suksesshme, për të treguar që Islami është një fe e cila nuk ka zbritur vetëm si një fe që rregullon aspektin shpirtëror të njerëzit, por është një fe që ka rregulluar dhe mundet të rregullojë jetën e njerëzit në kompleksitetin e saj, në të gjithë dimensionet e saj. Dhe po të shikosh këta musliman të suksesshëm që kanë zhvilluar karrierat e tyre në vende të ndryshme të botës, por edhe këtu, I referohen etikës, moralit të këtij besimi dhe pikërisht aty e kanë parë edhe suksesin e punës së tyre, pikërisht duke u mbështetur tek këto norma dhe tek kjo etikë. Si vjet do të kemi përsëri gati të njëjtin format emisioni, vetëm se në aspektin gjeografik, nëse vjet patëm mundësi të lidheshim me musliman në Europën perëndimore, siç ishin në Gjermani, në Zvicër, në Austri, në Francë, shkuam deri në Australi, si vjet do të kemi një gjeografi akoma më të gjerë. Do ta tekalojmë Australinë për të vajtur në Zelandën e Re, apo do të kemi mundësi të lidhemi me shqiptar musliman të cilët zhvillojnë aktivitetin e tyre në Moskë, apo në Greqi, në Finlandë, në Islandë, dhe që do të jetë një prurje emocionesh, po jo vetëm emocionesh, por edhe informacionesh të ndryshme nga një gjeografi e gjerë. Sot jemi në ditën e parë dhe pa dyshim që duhet që të flasim pikërisht për fillimin. Si e ka gjetur ky muaj I madhërisëm komunitetin musliman këtu në Tiranë, por jo vetëm në Tiranë, nëpërmjet të lidhjeve me Skype ne do kemi mundësi të marrim një informacion, po të marrim edhe urimet, edhe nga Kosova dhe nga Maqedonia e Veriut, por unë dua që t'ju prezantoj me të ftuar që kam zgjedhur për sot për të zhvilluar këtë temë të parë që përkon me fillimin e muajit të Ramazanit, me njerë pas një inserti të shkurtër I cili ka edhe I lidhje me ditën në cilin ne sot ndodhemi. Ndjekim insertin dhe rikthehemi përsëri në studio për t'ju prezantuar me të ftuarit e mbrëmjes së parë. Jemi rikthyer përsëri në studio për të nisur bisedën e mbrëmjes së parë të muajit Ramazanit. Do të jemi bashkë për 30 ditë me radhë për të folur
për tema të ndryshme, për të prezentuar miq dhe të ftuar të ndryshëm. Sot kam kënaqësi të kem në studio një mik të vjetër, duke qenë e parë që ne të dy jemi bashkë në studio në këtë televizion, por në një format tjetër me një tjetër emër përpara shumë vitesh. Ne kemi qenë përsëri bashkë dhe për mua ishte vërtet kënaqësi që të ritakoheshim përsëri, por me është sepse jemi në një moment shumë të veçantë. Ky Ramazan është ndryshe nga shumë Ramazanit e tjerë dhe të flasësh se si ka nisur ai në Tiranë, edhe pse Tirana nuk është e gjithë Shqipëria, prapë përsëri është e gjithë Shqipëria në aspektin e përfaqësimit të gjithë atyre çfarë ndodhin sot në Shqipëri, jo vetëm në aspektet politike e ekonomike, por edhe fetare. Sot për të filluar këtë bisedë kam të ftuar në studio Myftiun e Tiranës Laurent Luli. Mirëmbrëma, kënaqësi për mua, gjej rastin që t'ju uroj fillimisht kështu në publik në studio fillimin e muajit të Ramazanit, një agjerim të lehtë dhe të pranuar të gjitha lutjet, ibadetet që ju bëni dhe suksese në përballimin edhe menaxhimin e këtij muaji në funksion të detyrës që ju kryeni. Faleminderit të dhjuve, shumë faleminderit për ftesën që na jepni mundësi që të kemi atë momenti për të komunikuar në këtë ditë begat, që është edhe fillimi i muajit Ramazanit. Më lejo që edhe unë të bashkohem me lutjen tënde, që t'i uroj nga këtu, nëpërmjet ekranit, nëpërmjet programit tuaj, gëzuar muajin e begat të Ramazanit gjithë besimtarve, jo vetëm në vendin tonë, në Shqipëri, por kudo në botë. Është e vërtetë, për më tepër, siç edhe e thash, ky fillim muaji është duket që është një Ramazan që nuk ka qenë si të tjerat. Pandemia ishte pjesë e aktiviteteve të vitit të kaluar, por le të themi kjo hapësirë kohore gati një vjeçare ku në një farë mënyrë edhe u ambientuam, mësuam se si të jetojmë apo të bashkëjetojmë me këtë problem global. Mendoni se ka filluar pak më ndryshe ky Ramazan apo mbart përsëri ato shqetësimet e Ramazanit të vitit të kaluar? Faktikisht, në qofë se do të nisim, do të futemi në atë kujtesën e vitit kaluar, ku shumica e ditve të Ramazanit kaluan të pezulluar çdo lloj aktiviteti në përxhamit tona dhe ne një pjesën më të madhe të Ramazanit e përjetuam, e kaluam në shtëpitë tona, duke u kufizuar nga të gjitha ato aktivitete jashtme që bën së bashku me besimtarët. Si vjetë, themi që me falenderimi të takon Allahut, jemi pak më ndryshë. Ndonë se të kufizuar, të privuar nga disa çështje, nga disa momente, por në një farë mënyre kemi gjetur pak frymarrje që ky Ramazan të mos jetë i privuar totalisht siç ishte ai i kaluar, por të kemi një lloj frymarrje dhe të kemi disa mundësinë e krijerjes së disa aktiviteteve, dhe ajo që është më rëndësishme atë kemi mundësinë e frekuentimit të xhamive, ndonse brenda kuadrit të masave të këshilluara, të vendosura, të propozuara nga institucionet përkatëse, përsëri ne i kemi të hapura dyert e xhamive dhe të paktën mund ta shohim njëri tjetrin duke e frekuentuar këto xhami. Kjo është tashmë zyrtare që muslimanët mund të kryejnë ritet e tyre edhe të orëve të vona pranë xhamive të tyre dhe kjo nuk kupton që edhe iftaret tashmë janë të lejuara, do të kemi mundësi që të bashkohen edhe të ndajnë edhe gëzimin, por edhe bisedat të tjera me njëri tjetrin. Vërtet ishte një vit shumë i vështirë, por nëse do t'ju kërkonim që të ndirni diçka pozitive nga gjithë kjo sprovë e madhe me të cilën u përballua jo vetëm themi komuniteti i popullata myslimane në Shqipëri, po e gjithë popullata e Shqipërisë dhe rajonit dhe e botës. Juve mund të ndirni të identifikoni diçka pozitive në këtë situatë? Ramazani në kohë pandemie, vitin e kaluar, neve në nxorin e pa dhe disa mangësi që kemi si shoqëri, jo vetëm si besimtar, po edhe si shoqëri. Dhe theksuar më tej, si besimtar ne pam tek vetët tona disa mangësi të cilat ndonë se në atë rutinën e përhershme të Ramazanëve të kaluara, nuk i pas këshim pare dhe duke qëndruar pak, duke kaluar më tej për kome me vetët tona, dole në pa pikërisht këto gjëra.
Ato çfarë un mund të theksoj nga elementet kryesorë që më kanë lënë realisht shumë shije të këndshme gjatë muajit të Ramazanit ditën e kaluar, është që ne kaluam pak më tepër kohë me familjet tona. Pra, nuk na kapi tashmë ajo rutina e namazeve të teravive në xhami apo të aktiviteteve, të grumbullimeve të mëdha, por shijuam një Ramazan brenda një rrethi të ngushtë familjar dhe ndonë se ka qenë ndër vitet e para të jetësimi që të kem kaluar disa iftare me familjen time të ngushtë në shtëpi. Diçka tjetër që neve na mësoi Ramazani i kaluar ishte që besimtari faktikisht gjen edhe brenda dhimbjes, edhe brenda sprovës, gjen guximin, fuqinë dhe energjinë për ta transformuar atë në një mirësi të Allahu xhelle xhelaluhu. Mund t'jap vetëm një shembull të vogël, ato tryezat e mëdha të iftareve që shtroheshin çdo vit, që përbëheshin nga qindra persona, individ, të shtresave të ndryshme që ulishin në të njëjtën tryezë për të konsumuar iftarin, pa çka, çfarë niveli, ndoshta iftare shumë të thjesht apo të mbushur me atë harmoninë me besimtarët, ne gjetëm mundësinë duke e menduar se si mund ta transferojmë këtë gjë. Vitin e kaluar e kemi transformuar në paketa catering, një iftar që i dërgoheshe besimtarëve në shtëpitë e tyre. Ku trokiteshe, pyeteshe, do ta agjironi, po do ta agjiroj, atëherë nga xhamia, nga filan xhami, juve do t'ju vijë iftar sa persona jeni. E zem 5 persona, do t'u vi iftar për 5 persona shtëpi. Dhe kjo na bëri të mundur që ne të kalonim, të transformonim ato tryezat e mëdha, që nga njëherë ndoshta futen edhe në atë furinë e elementëve apo emocioneve që ndoshta e thyen edhe pak atë bukurinë e iftarit, nëse do të quhet në këtë formë, e kaluam në atë iftarin e familjes, në atë momentin intim të një familje që e ka mundësin tashmë që atë iftar që do të hante në këto tryezat më dha të ta konsumojnë në shtëpin me familjet e tyre. Do më të një farë mënyre, e keni ruajtur atë lidhjen që ka institucioni fetar me individin apo edhe me familjen, të përmjet, le të themi, kësaj pakete cateringu, ushqimi, keni qenë prapë prezent në gëzimin e tyre në momentin e iftarit. Duhet të thënë që ky zbulim nuk ka qenë vetëm për muslimanët këtu në Shqipëri. E gjithë shoqëria, ndoshta globale në botë, kishte nevojë për një frenim të tillë dhe mirësia e Zotit në këtë rast ka qenë pikërisht në këtë drejtim, sepse na bëri të gjithë dhe të kthenim fytyrën, syt drejt vetes tonë për të kuptuar se a jemi duke ecur në rrugën e drejtë, a jemi duke konsumuar kohën në mënyrën e duhur. Dhe pikërisht besimi është ai që ndoshta edhe pa patur nevojën për ngjarje të tilla madhore si epidemit apo ngjarje të tilla, ti ta kuptosh pikërisht këtë mesazh që Zoti të dërgon, që ke zbritur në tokë me një mision të caktuar edhe koha që ti ke në dispozicion është një kohë që ti duhet ta përdorësh mirë edhe drejt. Është e vërtetë, Allahu i lartësuar neve na ka dhënë parime hyjnore, parime realisht shumë me vlerë, të cilat nëse do t'i ndiqnim në formën më të mirë, do të ndanim kohën, do të angazhoheshim, do të mbushim atë me vepra të sakta. Vetë profeti alayhiselatu wasalam thotë nga mirësitë më të mëdha që njeriu i është dhënë, por që shumë pak ja dim vlerën, është koha. Pra ne realisht jemi shumë të shkujdesur nëse do ta quajmë në këtë formë, në përdorimin e kohës, mënyrën se si e kalojmë atë, mënyrën se si punë të padobishme, të cilat nuk është se kanë një dobi, ato të cilat profeti alayhiselatu wasalam i thotë është nga mirësitë e Islamit, min husnil islami mer i tarkuhu ma la ya'nihi. Pra është prej mirësisë së Islamit që një njeri të lërë me një anë ato punë që nuk kanë dobi për të. Dhe nëse do të shojmë, do të bëjmë logarinë e kohës tonë, do të shojmë që këto punë zënë vend të rëndësishëm, vendin e disa punëve që janë parsore, adhurimet tona,
angazhimet tona të përditshme në kërkimin e riskut, apo në angazhimin me familjen ton, apo të punëve të tjera që plotësojnë, jo vetëm anën shpirtërore, por edhe anën materiale të njeriut, ngelen mangut. Dhe pandemia faktikisht na bëri ose na imponoi atë gjë që ne nuk e kuptuam nga parimet hyjnore të Allahut Xhelel Xhelaluhu. Pandemi apo provat tjetër, kryen një mekanizëm tjetër për të stopuar këtë rritën të pakontrolluar që kishte në përgjithësi bota ku konsumonte vetëm materialin dhe ana shpirtërore kishte dalë ndoshta në plan të dytë. Unë do të desha që ti rikthesha përsëri kësaj teme për të pyetur nëse ka nevojë ta shoh muslimani raportin me vetëm me veten e tij në raport me Zotin apo edhe me shoqërinë. A do duhet ai që të dalë nga ky rreth i ngushtë që është shumë i rëndësishëm, patjetër rrethi që apo le të themi dimensioni vertikal që e lidh atë me Zotin për të shtrirë në një dimension pak horizontal për të parë për të hedhur syt në shoqëri dhe për të ndikuar duke e përmirësuar atë, por përpara se të vemi te kjo pyetje, un kam dëshirë që të marrim një opinion se si ka filluar ky muaj Ramazani dhe a janë pak a shumë të njëjta problematika edhe te shqiptarët e tjerë, vëllezërit tanë që i kemi shumë afër, qoftë në Kosovë apo edhe në Maqedoninë e Veriut. Un kaq munda kësaj radhe që të bëja lidhjen sepse ndoshta edhe Malizi apo edhe Bosnia apo ndoshta edhe shqiptarët që jetojnë në Turqi duhet të ishin prezente në këtë natë parë, edhe pse në emisionet e tjera ata do të jenë ndoshta të pjesë e këtyre emisioneve. Nuk e di nëse i kam në lidhje nëpërmjet Skype-it dy figura të rëndësishme të besimit islam, myftiun e Shkupit Qenan Ismaili dhe Vedat Sahirin, i cili është krye myftiu i Kosovës. Nëse i kemi atëre, përshëndetje, nuk e di. Po lidhemi me Shkupin atëre, po shof, kujtohem që përshëndetje mjëfti i ndëruar, kënaqësi që po rishihemi përsëri, vjet kemi patur një bisedë dhe një vit i shkëputur, pa informacione, pa ditur se çfarë është bërë. Unë kam kënaqësi fillimisht që t'u jap mundësinë që të bëni një urim qoftë vlezërve tuaj këtu në Shqipëri, por në përmjet tyre valve edhe atyre në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, për fillimin e muajt Ramazanit. Në fillim me lejoni që t'ju përgëzoj për emisionin edhe këtë vit që po realizoni. Një kostisht fizion nga momentit për shëndes edhe muftiun e Tiranës, kolegun tim, zotri Laurent Lulin, po ashtu edhe kolegun nga Kosova, Vedat Efendiun. Shfrytëzojmë pra nga momenti dhe falenderoj juve që na mundësuat bëjmë këtë urim gjithë besimtarëve kudo që janë që na përcjellin, t'u uroj muajin e bekuar të Ramazanit, edhe këtë vit me një lutje drejtuar Allahut të Madhërisëm që të gjithë të kenë shëndet fillimisht me familjet e tyre e pastaj të kenë një agjërim të lehtë dhe dhash Zoti me lehtësi dhe pa pasoja shëndetësore ta kalojmë edhe këtë muaj të bekuar të Ramazanit dhe gjithë së bashku të festojmë Bajram. Inshallah Zoti e dëgjoft lutjen tuaj dhe e pranoft. Unë doja që të pyesja si ka filluar, si ka qenë situata në Shkup në këtë fillim të muajit të Ramazanit. A ka ndikuar pandemia për t'ju kufizuar në fillimin e realizimit të riteve tuaja apo ka një çlirim, ka një frymëmarrje ashtu siç edhe Laurent Luli e përshkroi situatën këtu në Shqipëri? Po, në Maqedoni në përgjithsi, në veçantë në Shkup, situata me pandeminë është pak e rënduar dhe nuk është e volitshme, nuk është e mirë, sepse numri i të infektuarëve çdo ditë vjen dhe shtohet dhe më parasysh këtë, Komisioni për smundje infektive në mbledhjen e fundit që mbajti dhe me propozim të Ministrisë së Shëndetësisë dhe me vendim të Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut e kufizuan edhe lëvizjen e qytetarëve, kështu që nga ora 20 në mbrëmje deri në ora 5 në mëngjes është kufizuar lëvizja, pra njerëzit nuk kanë drejtë të qarkullojnë lirë shumë jashtë dhe njëkohësisht u ndërprej edhe puna e gastronomisë, pra të gjitha restoranet
gjitha kafeterit janë të mbyllura. Në këtë formë, sa që kemi filluar këtë Ramazan, ndoshta pak më mirë, ashtu si që përmendje dhe muftiu i Tiranës, ndoshta pak më mirë nga viti kaluar edhe ne e filluam, sepse së paku kemi xhamit e hapura, ku mund të bohemi për të kryer obligimet fetare në namazin e drekës dhe të ikindis, kurse tradita të ne në shkup është që namazi i akshamit thiret vetëm me zanin nga muezini, që njerëzit në familjet e tyre fillojnë dhe bëjnë iftarin, kurse namazi i sabahut dhe ai teravih, që është edhe simboli i Ramazanit, për momentin është e pamundshme që të realizohen dhe porosit tona kanë qenë që besimtarët të orientohen që namazin e taravis të falin në shtëpit e tyre, përderisa do ta kemi këtë kufizim dhe dash Zoti që shpejt të kaloj këtë kufizim, shpresojmë që pas datës 20 në mbledhjen e rradhës që të mbaj edhe Komisioni për Smundje Infektive edhe Ministria e Shëndetësisë dhe vendimi që t'i sjell qeveria, besoj që do të lirohemi edhe ne, por gjithë kjo e lidhur me numrin e të infektuarve që lusim Zotin gjithë ata që janë të sëmurë të shërohen dhe mos të kemi raste të këtilla të rënda në të ardhmen, sepse në këtë formë edhe ne më lirshëm do t'i kryejmë obligimet fetare edhe besimtarët do të kenë mundësinë që të agjërojnë. Por këtu duhet të nënvizoj që aktivitetet fetare nëpër xhami realizohen duke respektuar gjitha masat, të cilat janë të parapara edhe nga ministria, por edhe nga bashkia fetare islame këtu në Maqedoni dhe nga muftinitë përkatëse, të cilat janë të përshtatura me qytetet e tyre. Do të thotë që në kuadër të këtyre masave respektohet edhe programet e xhamive, sepse në Shkup është e njohur leximi i Kuranit apo sistemin e mukabeleja, leximi i Kuranit që hafizler të dalluar, ata që e din Kuranin përmendesh, lexojnë Kuranin para besimtarve, kurse besimtarët përcjellin atë nëpërmjet Kuranave të hapur. Kjo aktivitet po realizohet sepse në përgjithësi bëhet në namazin e drekës dhe natyrisht në disa xhami që është traditë ligjërimi në kohën e ikindis, edhe ky aktivitet realizohet, por normalisht duke respektuar gjitha masat dhe duhet të jemi të realt edhe numri i besimtarëve që frekuentojnë xhamit dhe që vinë për të ndjekur këto aktivitete fetare është pak më i vogël, jo shumë, por pak më i vogël nga vite që jemi mësuar ne këtu në Shkup të kemi para se të vjen pandemia. Doktor Qirani, unë ju falenderoj edhe i bashkohem urimit tuaj për lehtësim të situatës qoftë asaj të pandemisë, por edhe lehtësimin e situatës tuaj për të ushtruar aktivitetit më lirshëm dhe shpresoj që ndoshta edhe gjatë këtij muaji të ndodhë ky çlirim, por le të themi që jeta prap ka për të vazhduar edhe me këtë lloj shtrëngesash. Gjithë ju do ta gjeni rrugën e formën për të qenë korrekt dhe për të ushtruar të gjitha këto aktivitetet. Kohën e kemi pak të kufizuar dhe mua më duhet që të shkëputemi këtu, ta mbyllim bisedën dhe për të rikthyer përsëri në studio, agjerim të lehtë dhe ibadetet të pranuara për ju dhe për gjithë muslimanët aty në Shkup. Shumë faleminderit, Zoti ju bekoft. Faleminderit. Ne kemi edhe një lidhje tjetër, por ndërkohë që koha është shumë e shkurtër dhe unë dua që këtë kohë të shkurtër ta shfrytëzojmë përsëri bashkë për ta lënë lidhjen me Kosovën në pjesën e dytë të bisedës, sepse jam interesuar për zhvillimet që kanë të bëjnë me xhamin e qendrës, me xhamin e Tembeut, ku le të themi edhe ne si qytetar u bëm pjesë të shumë lajmeve të cilat nuk u morën vesh se si rezultuan, jo për dëmtim të themeleve të xhamis, jo për tronditje të minares, apo të përdorimit të tavanit për lokale, shumë llafe u hapën. Unë dua një zyrtar, do me thënë, sa që ndrojnë këto gjëra, ndërkohë që bështa do kemi mundësi për të ndjekur edhe pamjet reale të bëra sot ndoshta nga xhamia, nga jo çka ka ndodhur me xhamin e Tembeut. Xhamia e Tembeut faktikisht është simbolika, jo vetëm e besimtarëve, jo vetëm e qytetit tonë, por e gjithë Shqipërisë. Është nga monumentet e vetme të kulturës të kategorisë parë, që rrezaton pikërisht atë që besimi mund të prevalojë, besimi mund të kapërcejë çfarëdo lloj sprove dhe sfide që është.
Tashmë, xhamiet e mbeut për te të gjitha komunikimeve, fjalëve të cilat janë hedhur nga 2018 deri në momentin që flasim. Sot ne jemi në momentin që xhamia e Tembeut është drejt përfundimit dhe 90% e punimeve të saj kanë përfunduar dhe xhamia e Tembeut jo vetëm që nuk është cënuar qoftë diçka më vogël nga originaliteti i saj, jo vetëm që nuk është cënuar qoftë në centimetri më i vogël i vend faljes, pra që i shërben besimtarve, por xhamia e Tembeut do të siguroj të gjithë besimtarët që kur të shkojnë, ta frekuentojnë, ta vizitojnë do të shohin që ka dalë në pa dhe është kthyer pas një periudhe kryesisht të gjatë restaurimi më e bukur nga çka qenë, sepse ka dalë në pa, jo vetëm që nuk ka humbur, jo vetëm që nuk ka asnjë lloj problematike nga ato të cilat u përfolën, sepse në fillim dolën fjalë që do të kthehet në muze, pastaj do të mbulohet, pastaj është qarë minareja, porozohet, pastaj çati etj. Në momentin e gjitha ato nuk kanë qenë unë dua të bëja një pyetje të fundit sepse është e vërtetë që kjo xhami është shumë e rëndësishme sepse lidhet me kujtesën emocionale të shumë besimtarëve. Ndërkohë që ka një xhami po kaq shumë të rëndësishme e cila si të thuash e projekton në të ardhmen historinë e muslimanëve shqiptarë. Ka ndonjë datë të përhapur se kur do të hapet xhamia e re e cila është akoma në proces, ndoshta ndërtimi? Për xhamin e re, xhamin e namazjas, shumë njerëz kanë dalë, kanë thënë, kanë dhënë data dhe ato data janë plotësuar dhe akoma nuk kemi një xhami të përfunduar. Kështu që edhe unë nuk dua që të jap një datë, të bie përsëri në gabimin e të parëve, por që ashtu si qishte xhamia e Tembeut, një kërkesë e kahershme që ajo të arrinte në kushtet optimale, jo vetëm në bukurinë e saj, por edhe në shërbimin ndaj besimtarve që brenda Ramazanit tashmë, ndoshta në pak ditë do ta kemi në kushta optimale në shërbim të besimtarve, ndonë se di është bërë një falje simbolike. Ne donim që ta fillonim në xhaminë e Tembeut një falje qoftë edhe në mënyrë simbolike. Për xhaminë e namazjas nuk mund të them dot gjë, ka akoma punë për të bërë dhe ajo do të hieshoj qytetin tonë kur të përfundoj me të gjitha elementet e saj. Është e rëndësishme. Më tepër se sa koha e nxituar që cila le të themi vjen prej dëshirës së njerëzve për të patur xhamin të hapur, e rëndësishme është të kemi një objekt i cili plotëson nevojat dhe përfaqëson dënjësisht në të gjitha aspektet edhe këtë komunitet të rëndësishëm të muslimanëve në Tiranë, po jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë. Për mua është kënaqësi që ju pata sonte në studio. Në fund të kësaj bisede unë ju uroj edhe një herë për një vazhdim të suksesshëm të këtij muaji të Ramazanit, por edhe në funksion të detyrës që ju keni, ndoshta do të ishte mirë që të kishim biseduar edhe për sfidat tuaja si mufti i Tiranës, sepse janë sfida për të cilat janë interesuar shumë besimtar, por koha ishte e tillë dhe ndoshta do të kemi rast për të folur herë tjetër. Unë ju falenderoj shumë që më dhatë mundësinë që të shprehem dhe të përcjell urimin tim për të gjithë besimtarët. Edhe njëherë juve suksese në emisionin tuaj në këtë rrugtim të disa ditorë tashmë që do të përcjellni Ramazanin dhe besimtarëve kudo që janë, një Ramazan të begat dhe të lehtë. Faleminderit. Atëherë kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi përsëri në pjesën e dytë të kësaj bisede. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të bisedës, ashtu edhe siç u duket në planet e para të kësaj pjese të dytë, në studio ndodhet një i ftuar tjetër shumë i rëndësishëm për këtë emision, një nga jo vetëm bashkëudhëtar, por edhe bashkë krijues i këtij emisioni të sezonit të kaluar. Bëhet fjalë pikërisht për hoxhën e nderuar, imamin e xhamisë Dine Hoxha në rrugën e Kavajës, doktor Ahmed Kalan. O gjinderuar, falemderit, kënaqësi, kaloj shumë shpet një vit dhe ne përsëri jemi këtu balë për balë për të njësur një maraton të gjatë disa... Sërish të re. Të re, me emocione të reja, por të bukura dhe të fuqishme. Kjo është bukuria faktikisht e islamit, se në islam nuk ka përkujtimore ose data që thjesht përsëriten. Në islam ka mrekulli, mirësi dhe begati që vazhdimisht përsëriten. Kështu që nata e kadrit nuk është vetëm ajo që ka ndodhur dikur para 14 shekuish, po nata e kadrit ndodh sa herë që kemi Ramazan dhe sa herë që është koha e begat e këtij muaji të madh.
Kështu edhe Ramazani, dhe më thënë, si që ta profeti vetë, profeti i Zotit, bekimet e Zotit që ofshim bitë, Zotit i madhë, pra Allahu i gjithë më shirëshëm, herë mbas herë, derdë mbi njerëzit puhicat e mëshirës ti. Edhe Ramazani nuk është gjithë tjetër, vetëm se moment, nga momentet ku Zotit derdë mëshirën e ti në tokë, edhe si që ta profeti a.s. dhe në ato kohë kur Zotit derdë puhicat e mëshirës ti në tokë, ju paraqiteni, tregojeni veten, sepse kë rrok, pra kë prek, kjo puhiz e Zotit, pra e mëshirës ti, Zotin botën tjetër nuk ka për ta dënuar. Për këtë arsye besimtarë, do të thonë, kanë drejt që e presin, po është e vërtet edhe fakti tjetër që koha ka ikur shumë shpejt. Mua kjo më kujton me një gjë tjetër që e ka thënë profeti Muhammed, bekimet e Zotit qofshin mbi të, nuk do të bëhet kiameti derisa koha të eci shumë shpejt. Nga një herë, domethënë, vjen e diela, vjen e shtuna, po sa shpejt ikin ditët edhe kohët, ndoshta kjo është edhe humbja e bekimit edhe mbetet vetëm koha. Në aspektin e një besimtari që mezi pret ardhjen e Ramazanit, kjo është gjë e mrekullueshme sepse i vjen shumë shpejt, por në aspektin e njeriu i cili duhet ta mbush jetën e tij me gjëra të mira dhe të dobishme që të ketë argument në botën tjetër për të mbrojtur, kjo është e frikshme sepse koha nuk na mjafton për të bërë gjërat që duhet të bëjmë. Ndërkohë që jemi vërtet në një moment shumë të rëndësishëm në fillimin e muajit të Ramazanit, dhe ka një atmosferë të caktuar, ne u lidhëm me nëpërmjet Skype-it edhe me Prishtinën, me Shkupin, dhe vërtet të vjen keq kur ti shikon që ka vende, ka shtete të cilat ashtu siç edhe ne ishim para një viti, nuk e ka mundësim për të ushtruar rritet ashtu siç ta do zemra, siç ta do shpirti jot, por duhet falendëruar Zotit që Shqipëria në këtë fillim Ramazani është ndryshe. Por kam dëshirë që të lidhemi me kryemjeftiun e Kosovës, me Zotin Veat, atje për të parë se për na marrë një informacion dhe një opinion se si është situata e fillimit të Ramazanit në Kosovë dhe pastaj për i rikthehemi përsëri bisedës rreth temave që përkojnë me këtë fillim të Ramazanit. Atëherë nuk e di nëse jemi lidhur, po jemi lidhur me kryemjeftiun e Kosovës. Përshëndetje, kryeimam i nderuar. Përshëndetje. Është kënaqësi që lidhemi dhe dëgjohemi në studio kam hoxhën e nderuar Ahmed Kalan. Besoj nuk ka kombinim më të bukur, por jemi kurioz të dim edhe pse lajmet në farë mënyre i kemi marrë për situatën e rëndë të Covidit në të cilën po kalon shteti i Kosovës, vëllezërit tanë aty, por duam të dim një informacion edhe nga ju, si është situata dhe si ndikon kjo, si ka ndikuar në fillimin e muajit agjerimit. Përshëndetje për të gjithë dhe përshëndetje edhe për imamin e nderuar që keni në studio. Fillimisht më lejonit ju falenderoj për ftesën dhe për këtë që të jemi pjesë e këtij emisioni. Duke uruar shëndet e mbarësi, gjithëve ju uroj muajin e madhruar të Ramazanit dhe uroj që këtë Ramazan ta përjetoj me gjitha mirësitë dhe begatitë e tij. Duke lutur Zotin e Madhrishëm që të na lehtësojë agjërimin dhe të na fisnikrojë me moralin dhe etikën e agjërimit të Ramazanit. Sikur e dimë gjithë, edhe këtë vit muaji Ramazan po na gjen me përballje me pandeminë. Dhe më lejoni të rast që të përgëzoj gjithë ata që janë në rreshtin e parë të përballjes me këtë virus, në veçanti mantelbardhët që kanë bërë një punë madhore. Dhe lusim Zotin Gjeleshanu që ata që kanë kaluar në botën tjetër t'i ketë marrë në mëshirën e ti. Dërsa të infektuarit, lusim Zotin që sa më shpejt të gjenjë shërim dhe të nëmbroj edhe neve nga prekja me këtë virus. Për dallim nga viti i kaluar, kur ne kishë marrë vendim që të mbyllim gjamit mu në muajin e Ramazanit, po ashtu dhe për Bajram, që ishte një nga vendimet më të vështira që kishte marrë dhe kryesia bashkisë islame të Kosovës. Këtë vit, falë Zotit, gjendja është më relaksuar në raport me COVID-19-ën dhe tani më xhamit janë të hapura, mirë po besimtarët frekuentojnë xhamit e tona, duke u përmbajtur të gjitha masave që i ka marrë edhe instituti i shëndetit publik, mirë po edhe kryesia bashkisë islame e Kosovës, si që janë distanca, përdorimi maskave, përdorimi dezinfektuesve, dezinfektantve në hyrjet e xhamive, përdorimi i sexhadeve personale të gjithë besimtarëve që vinë në xhami, dhe
higjiena personale që është edhe pastërtia si një nga parakushtet e çdo adhurimi dhe çdo ibadeti në fenë islame. Ne kemi filluar që mbrëm me namazin e teravive, nga që ora e kufizimit lëvizjes të ne fillon nga ora 22, dhe këtu kemi pasur një bashkëpunim dhe një mirëkuptim nga institucionet dhe në komunikim me ta, dhe para se të vendoset kjo mas e kufizimit lëvizjes, kanë mirëkuptuar kërkesën tonë që xhamit të jenë të hapura edhe për namazin e teravive, si kur e përmendi edhe muftiu, para prakisht muftiu i Shkupit, se vërtet namazi i teravit është një nga simbolet e këtij muaji të madhreshëm të Ramazanit, dhe kemi hasur në mirëkuptimin e plotë nga institucionet dhe lëvizja, kufizimi i lëvizjes është nga ora 10. Deri atëherë besimtarët në gjitha xhamit kanë mundësi të faren edhe namazin e jacis, edhe të përjetojnë shijen dhe bukurinë e namazit të teravive, për të cilën për fat të keq vitin e kaluar ishim të privuar nga kjo përjetësi. Është një lajm vërtet i mirë, sepse tregon që jo vetëm është dëshira e madhe e gjithë besimtarëve për t'i ushtruar, për ta bërë rritin të plot, por ka një qasje pozitive edhe prej shtetit, prej qeverisë, i cili në këtë rast i ka kuptuar drejt nevojat shpirtërore të besimtarve dhe ka gjetur hapsirë brenda normave të mundshme të lejuara, ajsa mund të lejojnë kushtet e një, le të themi, situate pandemie, për t'ju krijuar këtë komoditet. Unë dua t'u pyes në aspektin shpirtëror, a ka entuziazëm, ai entuziazëm i zakonshëm i cili i ka përshkruar besimtarët në Kosovë në këtë fillim Ramazani, apo pandemia ka bërë punën e saj, i ka lodhur edhe i ka tulatur dhe ka filluar ndoshta pak si rutinë Ramazani në Kosovë? Çdo Ramazan edhe çdo muaj i shejt i bekuar, kurdo që vjen, ne e presim me entuziazmin që e meriton. Dhe edhe këtë vit, besimtarët e kanë pritur si kurdo herë më parë me entuziazm këtë ardhje të muajit Ramazanit, dhe në veçanti kur ka kuptuar besimtarët se xhamit edhe shtëpitë e Zotit do të jenë të hapura për ibadet dhe adhurim. Ne kemi parë gjitha xhamit mbrëm, do thot me rastin e faljes së parë të teravive, që kanë gjetur, kanë qenë për plot të stërmbushura, mirë po duke përmbajtur gjitha atyre masave dhe kufizimeve që i përmendëm më herët, mirë po është tradita e faljes së teravive në vendin tonë në Kosovë, është një traditë e bukur, është një traditë që duhet kultivuar akoma më shumë, të sidomos të brezat e ri dhe të moshat e reja. Jo, ajo ka entuziazëm kjo gjë, sepse unë me ai sa e njoh xhallarët aty, janë vërtet xhallarë që dinë të punojnë me moshat e reja dhe dinë ta ruajnë traditën. Mua më vjen keq sepse koha për sot është pak e kufizuar dhe ju arritët që ta sillni këtë, le të themi, qoftë atmosferën, po edhe informacionet mbi, le të themi, mbi masat edhe mbi mënyrën se si ka nisur Ramazani në Kosovë. Ne inshallah do të kemi mundësi të lidhemi edhe në ditët në vazhdim për të ndoshta për të parë më në thellësi diçka, qoftë fetare apo qoftë edhe që ka të bëjë me aspektet sociale apo shoqërore të Kosovës. Nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'ju uroj një Ramazan të lehtë, të pranuar dhe për ju dhe për të gjithë muslimanët që janë pranë jush aty në Kosovë. Me shumë kënaqësi do t'ju ftoj të bëni pjesë një emisioni tjetër për të përfunduar ndoshta bisedat tona. S'ka dyshim se një dimension shumë i rëndësishëm i muajit Ramazanit është edhe aspekti shoqëror e social. Po, ndoshta do kemi kohë që të flasim. Kryemifti, mua më vjen keq kohën e kemi të kufizuar, atëherë ju përshëndes dhe ju lë takim në bisedat të tjera. Miru takofshim. Zotë ju ruaj. Faleminderit edhe juve. Fillimi ka filluar pak shumë me një ritëm të ngjeshur, domethënë edhe koha nuk po na mjafton, edhe në veshin tim po flasim për të vajtur shpejt drejt fundit, sepse kemi disa minuta. Gjë e veçantë që unë vura re në fillimin e Ramazanit të konceptuar nga xhamia juaj atje, ishte një kalendar
Po, që i cili nuk është vetëm një kalendar i thjesht, i cili përshkruan datat apo le të themi oraret e fillimeve dhe të mbarimeve të gjithë ritualeve, sepse ai është kalendar që gjithmonë ka qenë në duart e muslimanëve, por është një kalendar i shoqëruar me shumë informacione të tjera, qoftë me ajete kuranore apo qoftë edhe me hadithe, të cilat kam mendimin që janë përzgjedhur nga ju me një politikë të caktuar. Dua të di sekretin e kësaj politike. Çfarë keni synuar nëpërmjet këtij kalendari? Nëpërmjet këtij kalendari është synuar që të mblidhen, të tubohen në një kalendar kaq të vogël se ky libër, mund të themi, të gjitha ajetet kuranore dhe të gjitha fjalët e profetit që flasin mbi agjërimin e Ramazanit. Domethënë, besimtari kur hap dita e parë e Ramazanit, shef kur është koha e iftarit dhe koha e syfyrit, dhe njëkohësisht aty do të gjejë ose një varg nga Kurani ose një porosi të profetit. Pra çfarë shton për agjërimin e Ramazanit, jemi munduar të mbledhim në këto 30 faqe kalendari. Edhe un kam menduar që të ndjek kronologjinë e këtyre ditëve dhe me të gjithë të ftuarit të bëj nga një bisedë të shkurtër pikërisht mbi atë çka korespondon me ditën. Dhe ju keni marrë një fragment nga një ajet nga surja El Bekare, ku tek dita e parë dhe thuhet: "O ju që keni besuar, agjërimi ju është bërë obligim ashtu siç u që bërë obligim atyre që ishin përpara jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm." Mua më lidi direkt dy pyetje me këtë. Agjërimi ka qenë obligim edhe për popujt të tjerë, i sjell domethënë edhe si urdhë nga Zoti, nga profetët e tjerë për popujt të tjerë, për vendet të tjera në kohë të tjera, apo është karakteristik vetëm për muslimanët dhe është sjell bashkë me profetin Muhammed, paqja e Zotit? Nëse do të shohim objektivin e agjërimit, logjikisht duhet të ketë qenë tek të gjithë, sepse objektivi i agjërimit është pastrimi i shpirtit, pastrimi i zemrës dhe afrimi i njerëzit me Zotin dhe afrimin e njerëzit me njerëzit. Fitoren mbi egon, fitoren mbi veset, përsosin në edukat, në sjelljen, moral, fitimin e durimit dhe shumë, le të themi, karakteristikave të mira që duhet i kemi, me të cilat duhet karakterizohemi në jetë. Përderisa këto gjëra ekzistojnë në agjërimin islamik, do të thotë se kanë qenë në të gjithë mësimet që kanë sjell profetët e Zotit, sepse ne muslimanët besojmë se profetët kanë qenë pasardhës të njëri tjetrit, kanë shfuqizuar njëri tjetrin dhe faktikisht kanë qenë gjithë në të njëjtën linjë, si në normat, le të themi, doktrinore, po edhe në normat bazike që kanë bënë me fejen, besimin, me halalin dhe haramin e kështu me radhë. Domethënë aty ku nuk ka pasur deviacione nga njerëzit e tjerë, le të themi edhe tradita profetike është një traditë e cila është trashëguar nga një profeti në madje edhe sot e kësaj dite tek besimet e tjera njihet agjërimi, po jo me emrin agjërim, po me emër tjetër, po të tjerat. Ndërkohë që ju e keni shpërndar bashkë me dhuratat e tjera edhe në qytet përpara se të fillonte Ramazani. Një atmosferë të bukur keni krijuar edhe në hyrjen e xhamisë tuaj. Djemë të rinj, ja, ne po i ndjekim tashmë në qendër të Tiranës, kanë patur, le të themi, Kur'an në dorë, kalendar, ëmbëlsira. Pra ideja është të japim atmosferë, sepse ne, me të drejtën, e vuajtëm vitin e kaluar faktin që Ramazani nuk u bë me atë atmosferën e vet, ndërsa këtë vit faleminderit Zotit dhe normalisht faleminderit institucioneve të cilat na e mundësuan këtë vit që të jemi më të lirë për sa i përket Ramazanit, për sa i përket teravive, për sa i përket organizimit të iftareve, për sa i përket organizimit të syfyrave. Domethënë jemi munduar të japim atmosferë, të japim gjallërinë e vet që faktikisht e meriton, sepse është një muaj që mbyllen dyert e ferrit, hapen dyert e parajsës, prangosen djajt, është një muaj që në të është nata e Kadrit. Agjërimi i tij do të thotë të dalësh pa mëkate dhe pa gjunahe, të falësh netëve të Ramazanit, të ravit, do të thotë dalësh pa mëkate dhe pa gjunahe. Ke mundësi të pranohet çdo lutje, kur ti në momentin që duke çel iftarin pranohet duaja dhe lutja, kur je agjërushëm pranohet duaja dhe lutja, në kohën e syfyrit të pranohet duaja dhe lutja. Pra është muaj i Kur'anit, muaj që Zoti i Madh e ndriçoi edhe një herë botën, të cilën e kishe kapluar errësira e tejskajshme. Pra është muaj ku është nata e Kadrit, kështu që ka nevojë për atmosferë, ka nevojë për gjallëri dhe ne mundohemi të sajë. Sepse e meriton ky muaj me kaq shumë begati, me kaq mundësi. Do të thënë vetëm një njerëz që në sarit të kuptoi këto gjëra, vlerën e këtyre gjërave, mund të jetë indiferent ndaj kësaj gjëje, sepse një njerëz që i kupton vërtet duhet të vrapojë për të bërë. Faktikisht Ramazanin e shes si një mirësi dhe begati, po edhe sprov, edhe sfidë faktikisht, sepse nuk është e lehtë ti jesh agjërues i vërtet. Nuk është e lehtë ti jesh agjërues i vërtet. Ne do kemi kohë gjatë gjithë muaj, inshallah, të flasim për, le të themi,
pikërisht për sfidat edhe për kushtet që duhet që të realizojnë. Megjithatë, unë kam nisur prap pikërisht nga ky kalendar që ishte shumë i vlefshëm edhe për mua, po besoj edhe për shumë të tjerë, sepse ju vini si parakusht për të quajtur agjërimi duhet të bësh le të themi niyetin për ta bërë. Po. A mund ta shpjegoni këtë gjë sepse mund të ketë njerëz të cilët e kanë nisur agjërimin, por e kanë nisur pikërisht pak të njëjtë dhe ndoshta rrezikojnë dhe ndoshta kjo është ajo që e mbyllim këtë mbrojmë të sot me niyeti ose qëllimi, domethënë vetëdia e njeriu se do ta agjërojë. Pra, thjesht mos çohet të nesërmen nga gjumi në orën 10 e thotë un po agjëroj sot. Jo, qysh sot duhet ta bësh ndërmend që nesër do agjërosh. Ky është qëllimi ose ky është niyeti. Vetëdia dhe konsciencia e njeriu se edhe nesër do ta agjëroj, edhe nesër është Ramazan. Domethënë ti bën një veprim me ndërgjegje dhe me një pikësimi të saktuar. Thjesht ndërgjegjimi vetvetes. O, unë sot nuk jam i mërzitur që ne qëndruam pak sepse e di që gjatë këtij muaji do të takohemi përsëri plot. Herë të tjera për të bërë biseda vërtet të rëndësishme dhe me vlerë. Ne këtu do ndajemi sot për të lemruar edhe ata që janë duke na ndjekur që nesër do të jemi me një të ftuar, me një hoxh të nderuar nga Kosova, pikërisht me hoxhën Enis Rama për të folur për Ramazanin në kohën e pandemisë. Do të vazhdojmë edhe pak në këtë fillim Ramazani për t'i drejtuar edhe për t'i shpjeguar njerëzve se a ishte pandemia diçka e paparashikuar prej fesë, prej besimit. Ndoshta gjeti qytetarët, gjeti shtetet, gjeti politikanët të paprgatitur, por jo fen dhe besimin. Unë jam i sigurt që nesër do të kemi sqarime dhe diskutime të sakta dhe orientuese dhe drejtuese në lidhje me të gjithë ata që duan të orientojnë veten e tyre dhe veprimet e tyre në këtë situatë pandemike. Unë ju ftoj nesër në orën 18 të na ndiqni përsëri pikërisht këtu në valët dhe në ekranin e televizionit Ora. Deri atëherë unë ju uroj një natë të qetë, të mbrojtur prej Zotit, të këndshme dhe me veprime të mira. Natë të mirë dhe mirëtakofshim.